burimi jo një energjis është në brendin tonë por jo ta imaginojmë tani si një burim që si që njojmë një në në natyrë, mm -hmm. por është më tepër në, në, në nivel të imaginatës, kur ne lidhemi me brendin tonë, respektivisht kur kryojmë një raport miqësor me veten dhe mësomi të ndëgjojmë në brendin tonë, ne kuptojmë se jemi një burimi pashtesh të mjë energjisë, sepse ne në vitë të parë jemi energji, pastaj jemi kjo forma tjeta që është e, e kapshme për shqisa tona. Dhe kur ne e aktivizojmë brendin ton, duke njohur më mirë brendin, duke reflektuar në brendin, duke ndëgjuar brendin, respektivisht duke kryuar qetsin, ajo e cila është e, bazike për një shëndet të mirë fizik, mental, shpirëtëror, atëherë ne kuptojmë një gjënë shumë interesante se ne në mënirë të vazhduashme mund të japëm shumë, edhe në nivelin energjetik. Kështu Tani... që unë kur ju them, mi gjëvet mi, se unë nuk lodhe mas njëherë dhe ata që më njonë mi redi, thonë, po si është e mund shme ti mos lodhesh. Me të vërtet, e them e plot për gjithësi, pa e egzageruar, nuk lodhem, kam gjithmonë energji. Ne sot me për të njohur tjetërën, Mos ndoshta ga bojmë duke njojmë vetën dhe duke njojmë vetën gjemë të energjinë që ju sa po përmëndët? Bravo, shumë bukur, e rrumbu laksave shumë bukur. Pikërish kjo, sepse ne... E si mund të gjemë në vetën, se duke të shumë klishe, duke të shumë pa. kinema për të thënë që ermal, tako vetën, si mund të gjemë në të blëndë shmenton? Po, duke si një klishe, po kjo nuk ndodhë vetë vetiu, ne duhet të bëjmë diqka për këtë, dhe një mekanizëm i mrekulueshëm që egziston për këtë, për këtë fenomen, është meditimi. Meditimi. Po, Uh, vetja jonë është një trekënqë që përbëhet nga menjë trup shpirt, Dhe nëse ne arim uh, që ta kuptojmë raportin në mes këtyre tre komponenteve, se si funksionojnë ata, qëfar rëndësie kanë, qëfar roli kanë në jetën tonë, ne atër fillojmë ta konsolidojmë brendinë tonë dhe e tërë qenja jonë konvertohet pastaj në energji, në paqë, në lungëturi, sepse të gjitha këta komponentet, nëse ne dhe mundohemi që të i kërkojmë të këtë tjerët, e lidhjim ate që the në filim euh, lidhja me veten apo me të tjerët, apo të takoj veten ose të kërkoj ndim nga të tjerët, kjo është sekundare, primare është, nëse unë ari që në brendin time të kryoj lumëturin, të kryoj pacjën e brendshme, të ndjej liri në brendi, unë të njëtat vlera pastaj do t'i ekspozoj edhe jashtë, të njëtat vlera do t'i jetoj edhe në jetën reale. Kështu që uh, shpesh neve në ndosë që njerëzit të flasën për pacjën e brendshme ose për pacjën e jashtme të të, të flasën se do të ofrojnë paqë, andaj, këndaj, mirë po nëse nuk jene në paqë me vetën, të gjitha këta pretendime dikur, kalojnë në bëshlok, të më thonë, asgjësojnë. Zërojnë gjithë shka. Êshtë uh, meditimin një proces se mund të abëjmë uh, në amitët e shtëpistë, në amitët ku punojmë, kemi nevojnë ne për një ekspert, apo mund të kryet edhe vetë. Shoj her paselën e një stë konfuzuar për shkak të internetit, për shkak të lajmeve online, bumi teknologjik, disa që thonë mund të meditoj vetë, ndërkohë që ti mund të gjesh një gabim të çoft me frymëmarrjen dhe thuaj, nuk je duke realizuar meditimin që mund të japi gjendjen e paqes. Është e rëndësishme të gjejmë dikë që na drejton drejt meditimit apo mund të vinë një moment që edhe vetëm un mund të meditoj në shtëpinë ime. Shiko Ermal, un Kur themi uh... meditim, mëfaqë ndërpres oh. në zargonin popullor, ndoshta është edhe një qetësim spiritual me vetën dhe kaqë, por di që ka regula me frimë marien, Ka teknikë, se ka të, të, të gjitha meditimet që egzistojnë janë të njëta, në mm -hmm. me thonë meditimi është meditim, por ndryshojnë teknikat të cilat uh, qojnë, në me thonë, nga uh, ka meditimi. Ajo që është shumë rëndësishme, uh, ka të bëjmë me di komponente. E para komponente është dhe ajo është e bukur, uh, është një lajmë shumë i mirë, se cili njeri mund të meditoj. Dhe dita është për të filluar një rukëtim të sukseshëm dretë të shkencës së meditimit, në vëjtet një mësues. Dhe kur jemi tek mësuesi, atër ne duhet të pjesim atë mësuesin, se kushe e ka mësuar atë. Uhum. Sepse unë shikoj sot se është faqen mësues nga më të ndryshmet, dhe është në regu, unë do doja që të kishte shumë mësues të meditimit, por uh, nëse mësuesi nuk është i mirë, një mësuesi i mirë nuk mund të zënës të mirë. Që so uh, në gjithot në retim tjetës në faktë, edhe në titra nga pjata larës tek milioni parë, u përmënd pak edhe në insert. Ka qenë meditimi për sëmbu që t'ka dhënë këtë forcë për të lënë Shqiptarin, po them kështu Macedonin, Shqiprin, për të shkuar në Zvicër, ku ke marë edhe së dhe ke larë dhenët, përse që puna është nderë dhe krenari dhe nuk është turp. E si të fatkesi shumë njërës mm -hmm. në Shqipëri, thonë puna është turp. Uh, jo, <laughs> nga to, pjatat të lara në miliona dhe bisnese, jo për të marrë me gjepin personal, por e dua më shumë si një mesaj. Mm -hmm. Si ishte kjo metamorfoza e një emigranti që ja del? Mm -hmm. Qëfar presioni ka një emigrant që do t'ja dali dhe ja del? Shiko, uh, um, une kam përjetuar vetën një lojë si Santiago e të alkimisti Paolo Kveljus duhet që të largoshëm nga vendlinja, ashtu ndodhën rethanat, që unë të kuptoj se qfar fuqie kam në brendin time. Dhe ajo që unë e kuptova kur emigrova ishte se nuk jam i rastësishëm në këtë planet. Edhe e dyta filova të qmuj më te për autenticitetin veçantin time. Edhe pse më para kisha filluar që të meditoj, por uh, në emigrim uh, e gjitha kjo filloj të theloa. Dhe ajo që une uh, e quaj si uh, qelës të suksesit, sepse nuk i them sekreti suksesit, nuk ka për suksesit sekret. Oh, nuk do sekreti, më të si bre milionat, mos më kuaj s'ka gjërë, ta zbulla ju. Qelës i sekretit ka qenë, a më fa, përkushtimi i vazhduashëm dhe sistematikë ku duke integruar meditimin, pra duke i ofruar vetës në mënirë të vazhdojshme edhe qetsin e duhur, sepse ne uh, nuk mund të vazhdimisht vetën, vetëm të angarkojmë, të tensionojmë, të kërkojmë nga vetja, pa mos i ofruar uh, edhe qetsin e duhur, pa mos i ofruar edhe komoditetin e duhur. Dhe me integrimi meditimit në mënirë të vazhdojshme në pjesën e jetës më, më, më shtinte që unë sfidat ti kuptojnë ndryshe, jo si probleme, as probleme nuk i kuptojnë si probleme, por si ftes që unë të japë më tepër nga vetja, dhe unë e falë meditivimit, kam kuptuar një gjënë shumë interesante dhe duhet të apërceli të këtë gjitha ta që në ndëgjojnë. Sa më tepër që japë nga vetja, por të japë është pa kushte, po aqë më tepër do të marrësh. Nuk ka dhënës që është varfëruar. Kështu që uh, kjo ka qenë ajo bazike e cila vazhdimisht më ka inspiruar dhe kam dashur gjithmon të bëj, gjithmon të japë sa më tepër, të shtoj sa më tepër vlera në shëqëri dhe interesant se gjithmonë më është këthirë uh, shumë fish. Në përmjet meditimit, pashtu kuptova se frika është një iluzion, nuk egzistua ka frika. Gjërat për të cilat unë e friksoasha një vit më parë, ose di vite më parë, më delin iluzion e thëjë, o, oh, sa i qmendur pas të tjenë. Shumë, që farë frika është kërin tjerë, jam shumë kurios. Ndo shta edhe në fidimit e migracionit, ka pasur disa mangë personale, o bobo si do t'ja dalë, o bobo, kjo jeta këtu, zero, jam në një kuzhin, lavavam në një shti duhet la jenët. Po, me, pa, me para borqë në shkova në Zv Zvicër. Jo, njëra nga frikër atë ishte se unë nuk jam i, i, i aftë sa duhet, nuk jam i aftuashëm sa duhet. Një nga frikërat që e ndjek po, njëri një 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 unë gjithmonë, se, se, po, sepse vija nga një familje e varfër në Mëgjoni, edhe uh, thoya, mendoja atër ka qenë një besimi imi se suksesi është i dedikuar për të, të tjerët. Unë uh, jam ka mardur këtu që të punoj për të tjerët, për ata që kanë sukses. Mandaj njëra nga frikër atjera, ishte frikër nga dështimi Dhe ne emigrantët e kemi më të egzageruar frikën nga refuzimi, mendojmë e ndjejmë vetën të huaj në një shtetë tjetër, edhe mendojmë se ata nga shikojmë njësi tjetër, gjohën e cila deritikuan është e vërtet, dhe frikemi nga refuzimi, se ata do të nga refuzojnë. Për që e ke djerë vetën të refuzuar në fëdimet e tua të emigracionit, se je shqiptar, se je i pa integruar, se je alien, nuk e disi në shojnë e ata, jo. si e te i batutës? Shiko, ata ka një bindje, konkretisht për kohën time, për vitet vite në 90-a në Zvicër, ata mendonin se ne nga Balkani jemi të theksuar në, në agresivitet të egrë, nuk falim të pensionojmë shpesh. Amin. Po, më mediat e bojnë të vetën, është bërë një krim në Ciri, në diqka në bërën ka ndohet, një vjedhje në bazel, janë kap me drogë, janë kap me armë, gjërat të këtila, edhe në të rrish kriot një, një besim të kë autoktonët, atje se u këta qenë ka njërës të të mërshëm. Dhe ata kryonin në filim një loj barriere, një loj uh, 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 boshloku, uh, uh, hendeku, po. edhe nuk të afroshin. Ju nevojite më të e përko. Po, unë sot, për shembul, kam më të e përmi se sa shqiptarë në Zvic edhe e din dhe e thamë me krenari se jam shqiptar, vi nga Macedonia dhe kështu me rath. Gjerat të ndryshojnë. Prandaj neve në nevojitet një vazhdimësi dhe sistem në të vepruarit. Tani, në këtë realitet të ndarë, dhe me një presion të jatë zakonëshëm. Shqiptarët janë kriminella i dudë, vrasës, duan drogë dhe pasuri, dhe nga nga të jetët e një shqiptarit të ndershëm që do të punoj. Andimon me ditimi edhe në këtë dyzim njëri që të njësët drejt djersës dhe punës, apo të joshet nga luksi me njërshëm, ashtu se si që përbëjnë disa të tjerë, ta bëj dhe unë e të pasurojmë dhe unë. Ka një fije që ndanë të drejtin nga horri, Po, po, ka, ka pa tjetër. Në përmjet meditimi dhe të kuptojsh se ajo që bëjnë të tjerët, ka të bëjnë të tjerët, nuk është bota ajote. Bota ajote është ajo që ti bënë, ajo që ti ndjen në brendinë të ndë. Edhe nuk ti me të tjerët, meditimi të lithë ti me vetën të ndë, dhe ti nuk kërkon nga të tjerët madje asë që nuk merë me uh, gjikime dhe para të të tjerëve kritika dhe gjëra se qëfar bëjnë ata të gjithë bartin në për, një përgjëtsi të caktuar për atet që bëjnë dhe për atet që nuk bëjmë, sepse ne bartin përgjëtsi edhe nëse nuk bëjmë, ma zhjën. Tani, në shumë si për marjet personale, në akaunt bankare me shumë zero dhe zotit i shtofë për shkak të punës, thamin, kemi një mesasht të drejt për drejt që a e themi tani të rinve që duan të pasurohen brënda ditës në Shqipëri ka një tendencë që duan me o pasuru brënda ditës, makinën që ka Po, ja, mesajë ima shtë keqë. Pasurimi me njërshëm, kis... në bënë minë, në bënë keqë dhe si mund të prishim të balansë? Ok, ki balansë do të prishet vetëm me një, një, një këshilë. Asë gjë që rritet në mënyrë jo të natyrshme nuk është të shëndosh. Edhe një fëmi në barku në nënë si nevojitë nënt muaj për të dalë shëndosh. Nuk delë fëmija tre muajsh dhe gjithë shka që ka është para kohë, ose që është shumë e vënuar, nuk është shëndechme. Se entuziasmi, qëfar do të thotë? Do të thotë Të veproj me dashuri, nëse bëni diqka pa dashuri, unë poshtu i apeloj të rrit, ju them, mos bëni gjërat të cilat nuk i bëni me dashuri, sepse nuk mund të rriteni. Ata mund të jenë të përkoshme. Nëse keni nevoj që pa tjetër të bëni diqka, sepse duhet të bën bën me banë... Boni... Sës kam shumë kohë të lefzive. Bëni me dashuri! <të> falimderit <të> shumë, falimderit që ishe në program.